Kommunitetet ka një farë zemre që s'po di. Jo krej komunitetet e kanë. Kultura e Rome, problemet me të cilat ky komunitet ballafaqohet, histori i suksesit të pjesëtarëve të këtij komuniteti, erdhën për publikun kosovar nga 20 deri 25 qershor përmes filmave pjesëmarrës në Rolling Film Festival. Zëra pa zë ishte moto e këtij edicioni, që është i shtati me radhë. Me gjithë përkrahjen e limituar, puna në komunitet që karakterizon kulturën në Rome veçanërisht, ka bërë që këto vështirësi të kalohen pa ndikim të madh në organizim. Unë jam Dje Morina dhe në këtë epizod të Libertas, podcasti Radios Evropa e Lirë, flasim me Pranvera Begollin. Pranvera, ju jeni koordinatore e festivalit Rolling Film Festival, që është nga artistat rom për komunitetin rom. Po, Rolling është edicioni shtatë që është mbajtë këtë vetë. Rolling këtë vetë ka pra një temë shumë të ngjeshme që është zërat pa zë, apo voiceless voices. Për ndryshe, këtë vetë kemi zgjedhë këtë temë për arsye se jemi të mundu në mënyrë që mi përfshit që të këta zonat marginalizum të komunitetit trëm që nuk janë të ndëgju jo vetëm prej institucioneve, mirë po mundëm me thane dhe prej njerëzve në përditshmëri, duke marë parasysh para gjykimet që kanë që vinë për komunitetin rom. Mirë po mundohem të cek se kjo nuk ndodh vetëm në Kosovë, ndodh edhe në vende tjera të botës, në vendet evropiane. Pra këta filma kanë më shfaq edhe në vendet të ndryshme festivale evropiane, që e kanë po ashtu të njëjtën temë, prekin të njëjtën temë. Filmat që janë për zgjedh janë temave të ndryshme që prekin tema sociale dhe drama, kryesisht tema që tregojnë jetën, përditshmërinë, rreziqet që i hasin komuniteti rom në përbot, po ashtu dhe vështërsitë që i hasin në përditshmëri, tu fillu prej kur nashta edhe lindin si fëmi, deri me një moshë tjetër, madhore, ndoshta dhe deri në fund të tjetës, për arsyet se jam prej komunitetit rëmë, për arsyet për paraqikimeve. Na përmes këti festivali, na mundu që me shfaq jetën e komunitetit rëmë, po të njëtën ko me shfaq edhe storje inspiruse, motivuse për komunitetin rëmë, po të njëkosisht një farë mënyrë edhe për komunitetet tjera, ose për njerës tjerë që me pa që komunitetit rëmë nuk është ashtu syqë e mendojnë, jo qysh e mendojnë edhe qysh e shfaqin mediat. Se jemi mësu se do mos në Kosovë që komunitetin rëm da shta me ndëgju ma shumë në përlajme, në për media, për gjana jo shumë të mira. Mirë po, jo mi po edhe krejtë sanët e mira që komuniteti rëm vazhdojnë me i bo edhe i bom për komunitetet tjera në botë edhe jo veç në Kosovë. Sidomos kultura Roma është shumë e pasën, sa që shumica e komuniteteve në botë, shteteve, njerëzve në botë, nashta kanë marrë diçka prej komunitetit Roma edhe nuk janë të vedeshëm që kjo është nashta originaliteti vjen prej komunitetit Roma edhe e kanë përvecësit të tyne. Pa e njoft edhe pa e pas informacionin që faktikisht kjo vjen prej atij komuniteti. Ka shumë muzikë, vallëzime të ndryshme që janë kryesisht komunitetit rëm, edhe i përdorëm në ashtan për dishmëri ose në festa tradicionale që kanë këtë zanafil edhe mandej nuk e kemi këtë informacion. Njënë i prej filmave po ashtu i shfaq disa prej artistëve të mdhenjë botëror, që shumica njerëzë mëjë me thane dhe që nuk e din që janë rëmë. Për shambull, asun se kom ditë të rivun të ashtë që Charlie Chaplin ka origjinë Rome. Asun nuk e pas në ditë. Prej cilave vende janë filma që janë përzgjedhë? Filmat janë prej vende të ndryshme evropiane. Ky filmi që e përmenda është prej Spanjës, një rom nga Spanja. Mirë po filmat janë prej vende të ndryshme. Na këtë vitje e kemi kriju dhe një film prej
në Kosovë, prej rolling, që do më thonë është produksion, është prodhem i festivalit. Po, është prodhem i festivalit, është për herë të parë këtë vit, prej festivalit, pasi që ka prodhime tjera që janë prej Kosovës, mirë po jëtë festivalit, dhe jemi mundu mi shfaq një dy storje suksesi të bashkume njëna me tjetrën të komunitetit Ram në Kosovë, që po ashtu ka të bëjmë muzikën dhe trashikimin kulturore që kam për cilë pres pas vresi, ku njëni prej këtyne muzikantve të më thamë bëjë bajti, papgjyshi, ndoshta dhe generata tjera kam për cilë me generata muzikën edhe qysh janë kanë të njoftëm dhe më thamë në kohët maheret, gazetat të ndryshme dhe evropiane kanë shkru për këta muzikant edhe kjo është për cilë këtë trashikimi dhe më thamë brez pas vresit kulturës muzikës që kanë po ashtu një muzikant tjetër që është, nëse mund të më përmanda, mbrin, po, që është Jimmy Mustafa, që është një muzikant që është të kriju diçka shumë dryshe, është ka një band prej fëmijëve, prej 64 fëmijëve, prej Plemetinës, dhe është diçka shumë e manëshme, kur të gjera të para tyne dhe me pasë me qëfar energjia, me qëfar punë është të bëa gjimi me krejt ata fëmi. Fëmit janë të mosh aftë ndryshme dhe shumë interesant me pasë që se cilje ka një talent veçantë dhe krejt që ato talente bashku me është diçka tepër e mirë. Sa e di kjo përfshirja e fëmive në festival, është për herë të parë në këtë edicion të ndodhë? Po. Me këtë projekt, apo si janë përfshirë i fëmit? Faktikisht, Jimmy Mustafa ka fillu me programin për fëmije dhe maherët. Qka na kena dosh në bëa këtë edicion është që vetëm i apë mundësi që me shfaq pashtu edhe me pa edhe njerës tjere dhe me pas një eksperiencë, ashtu që kena pas në eksperiencën kure kena ndëgju për herë të parë. Edhe po besoj që krejt ata që jenë kohen për herë të parë edhe i kam pa, jenë mahnit që ashtu qësh jenë mahnit tëne kure i kam pa për herë të parë. Sa që njerës që jenë artë me mu dhe i kam pa për herë të parë edhe kam fillu me kajt, është interesant edhe qa që endjen, do më thonë, krejt atë energjin e tyne që e për cilin edhe të publiko. Që mendoj që është shumë e rëndësishme që në më thonë, jo krejt njerës mujnë me përcjell qatë energjit punës që e bojnë edhe tashnit që e kam për qatë profesionës e për qatë punë që e bojnë, qysh e kam bojnë për shamull këtë rast fëmit edhe Jimmy Mustafa. Këtë edicion na jena mundu që po ashtu për herë të parë kena dhe programin për fëmi. Pjesë e këti programe janë po ashtu tregimet të komunitetit Ram, po ashtu që janë trashikimi nga generatat e më parshme, filma vizatimor të komunitetit, po ashtu me storje të komunitetit, yoga për fëmi, që është diçka pak më ndryshe, po ashtu edhe disa instrumente dhe klasat të muzikës. Ky edicion nuk përfshin vetëm artistat, vetëm film bërësit, po një farë forme përfshin gjithë komunitetin. Jena mundu që se cilje me pas një hapësirë të vetën të marë parësysh që komunitetit Ram në përgjësi nuk i apët shumë hapësirë për me shfaq ata qka dojnë ashtë ose kanë mundësi me shfaq të publiku. Na jena mundu që me këtë festival me shfaq atë qka kena mundësi gjithë qka që ka të bëjme artë, si që është muzika, programet për fëmi, filmat me bëa krejt me një vend. Mirë po ka dojnë të qka shumë e bukur që se cila mosh ka mundësi me ardhe dhe me i poa me pas një eksperiencë ma ndryshe. Keni pas edhe audiencë që nuk është e komunitetit Ram po që janë edhe komuniteteve tjera, si të mos komunitetit shumicë shqiptarë. Si keni po këto reagimet ose a keni marë komente prej njerëzve që kanë pas bindje tjera për komunitetin Ram dhe kanë ndru një farë forma? Për këto amun dhe më thanë që ka pas edhe vazhdon me pas publik edhe audiencë edhe prej komunitetit dhe më thanë edhe prej komunitetit Shumnicës, komunitetit Shqiptuar, pashtu dhe komuniteteve tjera, të marë pashtu se komuniteti Ram nuk është i paragjikun vetëm prej komunitetit Shqiptuar, po dhe komunitetet tjera që jetojnë Kosovë. Mirë, po mundë dhe me thanë që, dhe me thanë,
rase të tilla, si që është festivali Rolling, përveç hap dyrt për krejt ata që janë të duash me marë pjesë, e i hap dyrt edhe për me eduku një farë mënyre, njerës edhe për me, pa një për me marë një perspektiv tjetër, me pa diçka tjetër, një kondi tjetër të vështrimit, që onë mendoj që ju kanë dip mu, njerëzve që kanë marë pjesë, që me i pa komunitetin rom edhe për të mirat që i kanë, se kreti kena të mirat edhe të këqia, tash nuk do me thonë që është komunitet rom edhe me pa vetëm për të këqia që përmendet media, që ndoshta është për një person caktum edhe jo për krejt grupin e caktum, një si që përmendet edhe për një mund dhe me thani shqiptar të caktum ose qëfar e dojnë nacionalitetit tjetër. Kështu që mendoj që sidomos te programi për fëmijë ka shumë të interesuar për me marr pjesë të krejt komuniteteve, po ashtu për filma unë gjatë pjesës që te kemi shfaq filmat e kemi pas sa shumë ka pas interesim edhe sa shumë janë habit me informacionet që e kanë marr përmes filmave, edhe kanë pa që paragjykimi vjen faktikisht prej neve, nuk është se jemi të përballëm me një farë paragjykimi që është nën vedije, edhe nuk kemi të vedishëm pse kemi atë paragjykim për komunitetin ose për çka do të qoftë tjetër. Kështu që mundemi të thonë që Rolling është të e pa, do të thonë, ndryshimin edhe është të e pa se ka sjell një perspektiv tjetër edhe një perspektiv drejt e njerës, edhe nëse veç vazhdon, na kena me vazhdu prap me edicionet e arshme, vitet e arshme, kena mundu me ba hala ma shumë programe, hala ma shumë senës sa që kemi arrit me ba deri tash, edhe besoj që njerës kanë me mësu prej Rolling, përveç na që jemi të mësu dhe të shfaq diçka të re, kjo është edhe një mësim për njerës të tjerë që marrin pjesë. Sa është e vështirë me organizu një festival të filmit veç për një komunitet të caktuar? Nuk është shumë e vështirë, për arsye se komuniteti është shumë i organizuar. Okay. Nështë nuk do këtë prej jashtë që janë të organizuar, mirë po mes vete ka një farë dashnije që nëse për shambull është dikush prej mahalës ose prej lagjës ose qysh do që ndonë mi thonë, thotë, okej, okay, jena të e boqët sen, apë jo pëlqen, edhe krejt kanë me ardhë me shumë qef. Edhe qaja, për shambull, mund ka shty shumë, që edhe nëjse na i dit kena pas nëj problem me qëfar do transport, ose qëka tjetër moment fundit, prapë qaja të ka bëhet me punu hala ma shumë, kure ke po dashninë dhe komuniteti ka një farë zemre që s'pëdi, jo krej komunitetet e kanë. Ta mam reflektim i po, jetesës në komunitet. Po, ta mam qaja, që po menoj që është shumë rëndësishme po ashtu me mbajt gjallë qatë dashni që e kam për njën e tjetrin edhe qatë farë organizimi që nuk është të organizim që si me organizu diçka me thonë, okej, okay, pëjbojnë atë që thonë dumë dhejtë edhe krejtë më ardhë atur. Nuk është e nevojshme diqysh, është e nevojshme veç mi janë spjegu qka, edhe krejtë që aty në qapi u pëlqen, krejtë kanë me marë pjesë. Edhe kanë me mbështet njën e tjetërin. Po mbështetja prej institucioneve, a keni pasë vështirë me marë mbështetje institucionale? Mbështetje institucionale ka qenë shumë e vështirë, moj me thonë, sidomos këtë edicion. Mbështetje e vetme që kemi marë ka qenë prej Umnikut, edhe prej Komunës Prishtinës, ndërsa institucionet e tjera nuk kanë shprigat i shmëri për për kam bashkan gjitë mu përkran këtë edicion të Rolling, pavarësisht që edicionet e tjera Rolling ka pas përkrajnë edhe të institucionet e tjera dhe të disa ambasadave të tjera në Kosovë, mirë po jo dhe këtë vetë. Po shpresojna që edicionet në ashme kemi me pas. Tu e marë parasysh si që tha që nuk e keni pas përkrajnë institucionale të duhur, sa ka qenë e vështirë me punu logistikën, udhtime, akomodimin e artistave pjesëmarrës? Ka qenë pak e vështirë, po që shë e përmana, po nuk e kam atë njënjë që kur vjen puna të Rolling, kretë njerës jenë të gatë shumë me sakrifiku, qka do që kanë. It rolls. Po, për një me it rolls, se kretë njerës jenë të gatë shumë kanë do që e kanë aftu, përveç nëse kanë pas diqka shumë që nuk kanë mujtë më ardhë me kanë këtu gjatë Rolling, për ndryshe edhe nëse se kanë pas bugjetin e mjaftu shumë për akomodim, për
bileta të timit për kret, kret jenë kohë në të gatshëm, okej, okay, na po dojnë a marë për rolling, nuk jena të bëhë këta për diçka tjetër, që pavarësisht që se kemi pas bugjetin e mjaftushëm, shumnica prej atyne që kemi ftu kanë ardhë në Kosovë. Për me u këthy prapte, ma herët e përmendët që është një film prodhem i festivalit. A është synimi i Rolling Film Festival me kriju sa ma shumë filma cilët mundën edhe me u shfaq në vendet tjera të botës për me prezentu kulturën Romet Kosovës? Po, definitivisht po. Na kena u mundu që të pak të në gjitha vetë me kriju diçka të rej, kena mundu më fokusu sa ma shumë storjet pozitive të komunitetit rëm. Të e marë parësysh që edhe vetë komuniteti ka nevoj për me po ati qka matë mirë edhe me më motivu një farë forme prej storjeve të suksesit të rëmve. Pasi që edhe vetë tematika është për rëmët nga rëmët. Mm-hmm. Kështu që presim që vitin e ashëm e po asë diçka tjetër. Prap storje pozitive edhe pse jo më shfaq edhe në vende tjera evropiane, të e marë parësysh që shumica prej këtyne filmave që janë të shfaq në Rolling, shfaq në festivalet tjera evropiane, jo dhe më sëshmërisht festivalet komunitetit Trump, mirë po festivalet filmav evropian që kanë për një me edhe renome ashtu janë këgjat njoftun. Mirë po, kur të vjen puna po më duket në Kosovë, nuk është që i njohin shumë filma, si të mësë kur është puna për kur dëgjohet që është komuniteti rëm. Mirë po besoj që Rolling është tu eduku audiencën që në këtë formë që me mësu për komunitetin, po ashtu edhe për filmat që janë tu i kriju rëm. Ashtë stafi komplet prej komunitetit të rëm, apo ka edhe të komuniteteve tjera? Ka edhe të komuniteteve tjera, mirë po drejtori artistik i festivalit është i komunitetit të rëm, që nuk jetë në Kosovë, mirë po ka, ma herët ka jetu në Kosovë, ma ndej ka bo këtë festival, ta shë jeton një vend tjetër evropian, po që prap këthejet për me bo Rolling, për me kriju diçka të re, edhe vazhdon me punu, dhe me thonë me që dashni, që shka fillu prej fillimit, edhe po pëse që ka me vazhdu halo me sjellë zanët reja. Me Pranvera Begollin diskutuam rreth programit të edicionit të 7 të Rolling Film Festival. Nga Undje Morina dhe producenti Mahir Elshani, mirëmbeçi.